Edhe në qarkun e Tiranës janë rikonfirmuar kandidaturat. Në Bashkinë e Tiranës kandidon Veliaj, ndërsa në Kamës Rakip Suli, në Bashkinë e Ravajës Erdian Krali dhe në Vorb Lerim Shira. Në këtë momente do të shkojmë live me fjalën e Bledi Çuçit. Ka marrë vendim edhe për kandidatët e Partisë Socialiste për qarkun e Beratit. Ka qenë një proces që ka filluar tek Bashkitë përkatëse dhe përfundoi sot me marrjen e vendimit. Ne kemi rënë dakord në kryesi që të vazhdojmë me ekipin që kemi pasur të kryetarit të bashkisë, që do të thotë që në skapar do të jetë Adriatik Mema, kandidat për kryetar, në Poliçan do të jetë Adriatik Zokaj, në Berat në Dimal do jetë Ilana Memaj dhe në Kuçov Kreshnik Hajdare. Njëkohësisht, kemi plotësuar edhe emrat e këshillave. Kemi një listë këshilltarësh përfaqësues me balancë gjinore pa diskutim se është kërkesë ligjore, por jemi kujdesur që të kemi përfaqësues nga të gjithë njësitë ligjore brenda bashkive, profesione, mosha të ndryshme, kështu që besoj është një listë që do përfaqësoj çdo bashkinë në mënyrë të njëjtë. Faleminderit.